O Ardian! O a je gjallë o burrë? Hajde bre Rinor ça po bërtet? Çfarë halli ki o burrë se kesh ka sakatuhna? Hall? Valla ka gjaj hall t'madh e kam. Tri herë t'thirr në telefon s'ma çel. E erdha burrë, se du të me folë me ty një temë shumë serioze. Po kadal bre burrë mos bërtit, kadal se s'jena fëmijë të sakakut. Prit burrë. Hajde ulëm e flasëm qëtu si burra të mos na nin kojshia se mezi s'presim me na përzi n'jetën tonë. Hajde ulu burrë. Hajde kallzom çfarë halli ki. Hajde Rinor, fol. Çka të ka hi mrena, naj mish i egër, a ça të ka kap që s'po mund me rri rahat. Ti e di fort mirë pse jam ardhë. Po po, fort mirë e din. Mos zë ti mu me ma lu budallën. Pse bre Ardian s'më ke kallzu bre burrë? E ça me të kallzu o vlla? Ti qysh je tu m'kqyrë mu ta merr menja, ku m'vrana i kanë. O e ke ditë Ardian. Fort mirë e ke ditë që Arta tu dal me një farë djali. Plus, je shku ke fol ti me atë farë laperi. E mu s'më ke kallzu sen. Tash a m'ki shok? A s'më ki? Rinor, s'kum mujt me të kallzu o burrë se s'jam ka i sigurt. Pa u siguru mirë, s'kum mujt me të shti këto menime në kry. Po tash mazi u bo kjo punë e madhe, s'kam qare pa të kallzu. E kum pa Artën, e kum pa me një farë djali, bile e kum pa shumë keq. E ku e ke pa Artën? E kum pa Artën tu dalë pej kerrit te udha atje, te parki ku dalëm gjithë. Ish ka në kerr me atë farë Ilirin. Se ai zotnia Ilir e ka emrin. Edhe kum pa shumë keq tu dalë tu kajt. Edhe ai zotnia deke me ecë sikur nuk ka ndodhur kurgjo. A the Ilir? A je i sigurt që është ai Iliri? Po, po, sigurt Iliri u konë, se kush ka me konë tjetër kush. Se shpesh herë e shoh tu nejt me atë Remin. A pe njeh atë Remin që ja kum shit marketin? po, po, pi di fort mirë kush e. Ai farë mashtrusi. Po, Arta bre, s'e njeh. Ama edhe shky Iliri mundet me konë si ai. Dallaverxhi t'njëjtë. A ke hangër naj sen për mëngjes sot? Si e ka vrej është tepër e lodht, të tesht. A do më nej veç në dhomë qështu? Jo, s'kam hangër sen sot. S'kam pas as oreks. Krejt dita më ka shku tu menu. Për Ilirin, a? S'po di bre Venir, diqysh s'po më ikët prej mene ai njeri. Po më duket që ja ka nis me kuptu, ja ka nis m'u sill ndryshe me mu, po apet, po du mi besu, po nuk po di. Oj, Art, unë e di që ti je shumë e ndishme. Ti pa si Iliri, e din qysh me u sjellë, ça me folë, ça me bo me njerëz, se ti që je ndishëm. Qysh me pa provu bre edhe njëherë me Rinorin me folë edhe njëherë. Jo, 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 nuk bën hiç. Rinori herën e fundit që kom përmen Ilirin u konë tu shpërthy. Qysh me folë, në, kur s'guxoj as emrin me ja përmen. Po menoj bre që të kish kuptu. Unë e di qysh o Rinori, ai. Ty të ka për zemër. Edhe don shumë, se veç një motër të ka. E nashti kur e kish pa që e ki ma seriozisht e po fol me ta pjasëran. Po bre Venir, po e di që Rinori më don e që më ka motër. Po dashnia kanjëherë nuk na len me pa drejt. Po Rinori tutet për mue, Ilirin pe sheh si rrezik, e jo si një njeri që unë e du. A unë? Po du m'u martu me Ilirin. A je sigurt? A veç je tu thonë prej inatit që familja jote s'po të lajnë me konë me të. Ta më na sheqare, kështë. Jo, bre Venir, jo, s'e kam prej inatit. Po, kur jam oj Venir me Ilirin, nina si me pos frymë, si me pos jetë, bre. Po, tani kur menoj për Lumën edhe Rinorin, e di që kurrë s'kanë me m'lonë me konë me ta. E pse bre menon që s'kanë me m'lonë? Nëse i ul tret në tavolinë. E ju kallzon qysh nihesh. E krejt ju tregon, krejt pi fillimit qysh u kon. Nashti bre edhe ata të kuptojnë e pranojnë. Ja, Venerja, ti e njeh bre Lumën. Lumja veç për pasuni fle. Lumja don m'u martu me dikën që ka emën, që ka shpi, që ka pasuni. Iliri nuk i ka këto. E që ata s'i llogarit as për njeri ajo ato. Për Rinore, ai nuk është si ajo. Ai të ka nimu, e të ka përkrah për çdo sen. Po, po, Venere, e di që Rinori nuk është si ajo. Rinori e ka shpirtin e mirë, po kur fol nana, ai n'tina e len. Po, Venere, krejt çka duhen është me konë e lumtur. Jo me jetu në pasuni, e mos me konë njeri. Nona, nona jem tjetër sen nuk din. E din veç emnin, pasuninë, qëto i din ajo. Asaj nuk i intereson, a, a e du unë dikën, a s'e du. A rri unë natëve, qut. Mos e mërzit veten. Nuk e meriton ti me jetu me këtë mërzi. As nuk ki nevojë me mshef dashnin. Asnjëherë. Ama dije një sen. Nëse Iliri t'don me shpirt, lufto për qatë dashni. Le të lufton edhe ai. Le të vjen te Rinori dhe le t'ja thotë troç që don ty edhe do me u martu me ty. Edhe se ti je e tinaj. Jo, bre. Ti po thu me taku Rinorin me Ilirin. S'ka shans. Ai shpërthen. Nuk ka durim me ngu Ilirin. E njeh bre Rinorin ti? Rinor, ma s'mirti ti njëherë me fol me Artën. Ti po thu me fol bre. Po me kan me fol. S'di sa herë i thash atë ditë. Kallzëm. Kallzëm qysh o puna, plus e paralajmërova. Po ajo po mendon që unë jam xheloz. E që tash, o ka del krejt e vërteta. O Rinor, o nuk ka faj e shkreta se ai Iliri është manipulator i fort. Ai din me manipulu me femna. Me pa ato qysh din me fol, i mashtron krejt kallaj. Një ditë kur e kom pa me Artën, nesër në kafeteri e kom pa me një femën tjetër. Kështu që ai nuk din çka o dashni, ai din veç me lu me të. E pse pra s'më ke kallëzuar Ardian? Po e paske lon Ilirin me lu me motër tem. Nuk kum desh me t'i shti këto menime të këqija pa e siguru një herë të vërtetën. Po kjo punë Artës si ta kanë me të kallëzu. Se unë nuk i di qysh i ki raportet ti me të shpisë e me Artën. Tash po shoh qysh po lidhen senet. Po në javën e kalune e veta, ajo më tha që po del me shoqe. He, ajo paska dalë me Ilirin këtë rast. Ti duhet me shku mas pari me fol me Artën. E nëse ajo tenton me të rrejt ty, dije që ose është e manipulume prej Ilirit, ose e ka detyru Iliri me rrejt qashtu. E ajo me fjalë t'Ilirit do të ardhë të fol me juve. E nëse ajo nuk e ka ditë që Iliri është mashtrus, atëherë nuk ka faj e shkreta. O e njoh bre unë Artën. S'është bre çikë e keqe. Është pak naive, po... Ju beson bre njerëzve shumë kallaj ajo. E që ky Iliri ka e mashtren. Po të kanë që po të thonë. Ty bes s'ta kum lon me martu me to kurrë. O e di o Rinor, nuk është hera e parë që ai ban kështu. Unë e kum ni që ai ka edhe femna tjera. O nuk e lona mo me lu me ton hiq. S'e lona me ja thy zemrën motrës tem. Nuk e meriton këtë sen. Edhe po thu që e njeh Ilirin veç përmes Remit, a? Po, po, e ka kushëri, a s'di qashtu diçka. Edhe i kum pa tu punu gjithë bashkë edhe kafe që shëtën ku tu nejt bashkë. Remi, Iliri bashkë. Që me të çfarë plani kanë bo me ma shkatrru mu familjen? Që tash unë e pe di çfarë helmi tu u sjellë rreth neve. O Rinor, nuk bëhesh as me nder e as shpi ma e mirë nëse hakmerresh me ta. E jotja është mos me ba punën me bo ma e keqe. Veç e nal Artën nuk del me ta dhe qaq. O nuk po flas unë për hakmarrje. Po veç për drejtësi. Nuk po du mo me më prek kërkush që unë e du, as i familjes, as Arta, as shoqnisë. Bile bile, as rrethit mahallës. E çka do me bon tash? E di unë tash ça baj. Po mas pari kam me fol apet me Artën, e tani me Ilirin, si burri me burrë. O Rinor, çka do që të bajsh, dije në krahun m'ki. Kurrë për jetë nuk t'la vetë. Pse me ikë prej diçkaje që mundet me u ndreq? Nëse vjen Iliri edhe i tregon që seriozisht po do me u kon me ty, Rinori nashta ndryshon menen. Ti duhesh me luftu për qëta, jo me ike me u mshef, se është një sen që mune me u ndreq. S'e di, Venera, po më duket që çdo rrugë po mbyllet. Nëse e ngoj zemrën e hupi familjen. E me ngu familjen e hupi veten. Art. Familja është familje, e nuk është armik. E ti, duhesh me shku e me i tregu familjes, e jo me u mshef prej tyne, e me ja mshef të vërtetën. Se edhe ma keq është kur të marrin vesh prej dikuj tjetër e të nin prej dikuj tjetër. Po e din sa herë, kom nis me ju tregu e mu ka ngulfat fjala në fyt. Kur pe di që Iliri është fajtor në sytë e tyne. Nashta kjo është hera e fundit që ke pas mundësi me ju tregu. Se dikur ka me kanë vonë. E çdo ditë bëhet vonë ma vonë. Nuk e di Venera. Kur po shoh dritën jashtë, po më duket që krejt bota janë të lumtur. A veç unë po rri këtu me zemër të plasë. S'e di, po du mi besu Ilirit që ka ndryshu. Më ka kërku falje për krejt senet që mi ka bo. Po diqysh, hala e kam një mene që diçka nuk është në rregull. A ke menu që nashta ai po të thotë fjalë veç me të majtë ty afër? Se ka dallim mes veprës edhe fjalës Artë. Jo, Venera. Ai ka kërku m'u taku edhe me babë tina. A e ki seriozisht? Po. Më ka thonë, kur t'jam gati, po unë s'po di a mi thonë po a jo. Di Venera, po tutna pi qasoj bisede. Po tutna që në fund ka me dalë keq. Art, nëse ai don për një me, duhet me ardhe me u ballafaqu me babën tanë, me Rinorin edhe me komplet familjen tonë. E nëse e sheh që është i burrë e është i besës, atëherë mirë. E që jo, ma mirë i sheh senet me vakt se sa kur të martohesh. Po bre Venera, po ti, shumë drejt je tu folë. Po, Iliri në sytë e nanës është veç një njeri i padenjë, se s'ka pasuni. Në sytë e Rinorit, veç një mashtrus. Çka po më thu me bo une? Kujt mi besu? Besoj vetës. Se ti je ajo që ki me jetu me vendimin që ki me e marrë. E as unë, as Rinori, as baba yt e as Lumja, s'kemi me ecë me këpucët e tua. Art, unë po çona, po shkoj porë se po vonona me punë të shpisë. Tani, në unë amet po mi qetë. Ti meno senet mirë, Art. Se nesër, një bisedë e jotja, mundet me ndrru komplet gjithçka. Faleminderit shumë, Venera. Jo që të kuptoj, po edhe du shumë si motrën teme. E nuk jam ka du me të pa tu prish prej njerëzve që s'din me dasht. Edhe, po më duket që Iliri, hiç nuk don. Unë i thash, hajde n'ora 12, që sati, tre. As nuk lajmëron, në kolonën e sen. Çka me bo tash? Ti e njeh Ilirin? Që tash e ka tepru. Me thonë drejt diçka, kogja i zhgënjym jam ta. I zhgënjym? Qysh i zhgënjym? Pse, çka ka bo tash? Jo diçka konkrete. Po. Më duket o tu m'nejt afër veç për interes. Edhe jam tu menue me ju largu pak e me pa ai kush është Remi e kush është ai. Hej, mos u ngut. Ti më ke pas thonë që Iliri t'i kryn ka do punë. Edhe ti vetë e din, çfarë e mirë o me pas në krah at njeri. Me bo me largu, ke me pas pasoja. Jo bre burr, punë po me pas me ta, po jo me pas qikaq afër me majt. Çdo ditë tu vjen n'kafeq, pin kafe, han bukë, kurrë dorën n'xhep s'e shtin, po më duket është tu marrë si budalla ai mue. Po le bre se, ai e din që t'i pagun, po ti, ti çka je tu fitu, që po vje këtu për ditë e e le me t'i shkatrru nervat ai ty. E kom planifikuar një farë pune me ta. Edhe ai duhet me ardhë kur t'i tham une, se duhet m'u kry puna. Jo mu më vanu sikur sot kur t'i teket atina me ardhë. Mirë. Mirë, ama ruju, ruju me qito punë të rëndësishme. Ti e di që Iliri nuk o tip që doron me i lanë anash. E shumë kollaj mundet me t'u kthy kundër. Po të kallzoj. A po thu që muj bie në bela me ta? Pa i po. Po, ama s'po du me tho kurgjo. Ku as zbulon kush ai. Ama, ma mirë kupto kur vjen momenti. Qysh vllaçko kur vjen momenti? Pse a, a din ti diçka e s'po më kallzon? Jo veç, jam tu e ndje. E kum pa shumë herë me sytë mi, qysh s'ka stabilitet ai njeri. Ama ti e din që nuk jam njeri që përzina. Veç po të këshilloj, kujdes me to. Po, po. Kujdes, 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 pe kejve pe një. Veç fund, po më duket, po del që kejt janë tu ma ngulë. Po jo bre vllashka, jo bre se ti e din, ti e di çfarë respekti kam unë për ty. Amo Iliri, nuk o tip që mund me i besu. Ai, sot me një femën, nesër në rrë me tjetrën. Qështu si me tu, ta ngulë edhe ty. Për pak pare të shet. E di. Bash e kom përcjell qysh flet, qysh rrin, qysh rren. Edhe njeri që e do vetveten, ma shumë se tjerët, veç qit Ilirin e kom pa. E po, qaj e bë të rrezikshëm. Se njeri që s'ka marre, e s'ka tut, s'ka kurrfar kufini. Po, po. Po më duket që po e shoh tu sill kot nëpër qytet, me ato të vetat është. As telefonin s'e çel. Njeri pa pjekun, ça kemi bo? Njerëzit si ai nuk munin rren. Thjesht i përdor sa të vynë edhe i gjun n'fund. Jo që tash s'po muj, pa ja bo një test me kqyr a veç fjalë a e ka krejt rrena. Test? Çfarë testi? Ja kom caktu një punë që don përkushtim. Pa femna, pa kafe. Edhe qit punë, s'ma kryti, ku me pucat. Mirë, mirë ama, ruju, ruju po djeg ty. Nuk mundet ai me m'djeg mu, se unë jam Remi e ai është Iliri. Remi i din lojat hala pa ja nis qysh përfundojnë. Nejse, nejse, po paska ikë edhe ora. Se nuk ka rend që vjen ai. Na pina kaj kafe, kqyrim ça po bojmë. Jo s'po du me pi mo kafe. Se po më duket jam tu hup kohë me do klloshar, me do njerëz pa vlerë. E kështu po eci. S'po di. Nashta ardhë momenti mi ndrru njerëzit rreth vetes. Ki drejt. A Venera? A po më kallxon ti çka është puna? Qysh, çka? Ça u bo me që po vje kështu? Mos u bën që s'po din kurgjë. Se boll mirë pe din çka po du me të thonë. Ti Venera, ti je ajo që e ke njoftu Artën me Ilirin. Ma bre mos fol qështu, se s'po di as ça je tu thonë. Kush o tu t'i thonë qëto sene? Kush më ka thonë, a? Ti, ti ja ke mush menen Artës me bo këtë lidhje me Ilirin. Ti, ti po rrin mbrapa kësaj punës. E tasht, po don me ja shkatru jetën Artës. Lume, mos e kalo kufinin. Unë Artën e du si motër, jo si armike. Po s'di bre ça t'ka hi n'kry kështu që unë pi bëj keq Artës. E di unë shumë mirë çka bën ti. Ti po don me bo këtë lidhje e me na bo budall neve e hor para krejtve. Iliri s'ka lidhje as me mu e as me ty. Arta me zemër të vet vendos vet për vete. Edhe ma bre mos u sill e mos vepro si me kon vitet pesëdhjeta. Jo jo, sa të jom gjallë une, Arta nuk vendos kurgjë. Unë e kom ja gjetë burrin Artës. E ai ka me konë me pasuni, me shpi, me familje të ndershme. E jo me do Ilira që sillen rreth e rrotull me 5 euro në xhep. Mm. Ti te paret e paske hallin, a? Të ka hup truni mas pares, a? O ki me met vetë s'ka me dash kërkush hiq more. Ti nuk e din çka është me rrit një çikë me hjeka e me pa tu jetu me do njerëz pa vlerë e me jetu në fukarallak. Jo, valla me lume. Se unë jam nusja e djalit tënd. E di shumë mirë që shoh burrit mos me pas as edhe një cent bile në xhep. Bile bile, as ato 5 eurot e Ilirit që po i përmen. Ama ti je vjerra ma e keqe që ekziston. Çka the? Hajde përsërit edhe një herë. Thash ti je vjerra ma e keqe që ekziston. E tash më do me bo edhe nana ma e keqe. Ti e ka e myt Artën lume. Me fjalë tua, me presionin që je t'ja bo. Mos u ngut me fol, se unë veç po du m'ja siguru Artës me pas një jetë mirë. Një burrë që din çka është përgjegjësia, e jo një një burrë që nuk din as veten me majt. Boll e ka shkatru Rinori jetën me ty. Nuk po du Artën me pa tu e shkatru veten me një rrugaç. Jo, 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 mos e kthe ka t'konvenon ty. Se që ajo jeta e lumtur që po thu ti, ajo s'është jetë. Ajo është si me jetu në burg. Po lumturia nuk matet as me emën, as me pare, as me qetësi. Në me, a e din ti qa qetësia, ke ni najherë për të? Qetësinë e sjell me pas siguri për jetesë, me pas shpi, me pas ren e me pas pare, e jo një burrë që s'din tjetër veç me fjalë buta. A di qa s'po kupton ti? Ti s'je tu kuptu që Arta s'ka nevojë për luks. Ajo ka nevojë për dikën që e don, për dashni. Ti don me martu për interes. Ajo tani bëhet si një lule që s'i qet ujë. Apo më shemoj mu që shumë keni bë. Ti mos më jep mësim. Se je e re, e hala nuk i kupton gjanat. E kur të kalon mosha, e sheh që dashnia nuk ta mush barkun. Po e vërtet është lume. Barku mushet me pare. Po zemra jo. E ti po do m'u çu e me martu Artën për pasuni, e ajo çdo ditë ka me u çu prej gjumit me zemër të thyme. Unë nuk po du me pa Artën tu jetu me qira e me prit që dikush m'ja blen një dhuratë. Jo, qëta s'e lejoj. Oj lume, lumturia s'matet bre me qiraja, me dhurata, me sene. Po njeri i mirë matet me zemër, me fjalë të buta, me fjalë të mira. Ti shumë mirë e paske mësu filozofinë e dashnisë. Po hajt shko ti jeto me dashni e pa pare. E hajde të na kallxo mu, a të ka konvenu a jo? Jo, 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 jo. S'jam tu fol kurgjo për vete. Jam tu fol për çikë tane, që je t'ja shkatru jetën dita ditës. Ajo more s'ka faj që ti nuk e ke marrë një burrë milioner s'të ka ra hise. Mos guxo ti me më prek mu në këtë temë. A po nin ça po të them? Jo, po të prek edhe mirë, lume. Po le moj çikën le zgjedh vetë se s'bohet jeta me urdhna. Po ajo vetë do të me vendos për vete. Unë nuk e lo Artën me zgjedh burrin vet. Unë e kom ja zgjedh edhe pikë. E ai ka me konë milioner edhe ka me ja ndreq jetën Artës. Sen s'i duhet pasunia kur s'është e lumtur. Ma e lume, ma. Mos e bë Artën pre të ambicieve tua. Se ajo nuk është si figurë me lon mi vitrinë e me lujt si kukull me të. Unë veç po du Artën mos me pa tu vujt në fukarallak. Ani mos e ço drejt një martese që s'është e lumtur. Se vallahen, kurgjo nuk është ajo, as fukarallaku, që ta bën mos me kon e lumtur e e qetë. Nuk je ti ajo që vendos. As ti nuk je zoti lume. O, hajde Ardian, ça të qiti udha këni? Nuk kum ardhë me pi kafe Rem. Kum ardhë me fol diçka ma serioz me ty. Qashtu është puna? Hajde, ulu, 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 flasim. Rem, po du me di diçka për një farë Ilirin, bre. Qysh për Ilirin, çka ka bo ai tash? Rem, na e dim që ai punon me ty. Po a po më kallzon diçka ma shumë, ça i ki punët me ta? Të kisha kallzua, po edhe ti po më kallzo, pse po më vet, po më bo pyetje për të si me konë një hetues këtu. O Rem, nuk po du me zgat ma shumë. Na krejt e dim që ai o tu e mashtru një çikë. E po du me ditë ma shumë për ta, ma saktësisht. Çka punon, me çka merret, edhe ça ka nijet me bo me ta. Pe mashtron një çikë? Cilën çikë? Kallzoma emnin, nashta t'nimoj. Rem, nuk ka nevojë me ta tha emrin e saj. Ti veç më kallzon çka punon ai me ty, qysh e pagun ti, edhe çfarë muhabeti e ki me ta. Kqyr Ardian, Ilirin e kam thjesht punëtor. E thirri kur më dohet, ma kryen punën, e merr rrogën tone, unë tjetër punë nuk kam lidhje me ta. E pse e man kaq afër një njeri që s'ka karakter? Kqyr Ardian, Iliri tonë e njohim që nuk është melaqe, po punën e vet e kryen. Edhe po më doket që atë punë e kësaj çikës e ke marrë shumë personale. Edhe si s'pe di për cilën çikë o fjala, as qysh e ka emrin. Dhe që po më kallzon ti mua drejt, se Iliri ka shumë femna. Shi, he. Po ka shumë, shumë femna. A po të në e sen këtë çikën, a çka punë e jote? Po Rem, unë e personale hiç s'e kam. Thjesht, nuk po muj e duroj një njeri që lun me karakterin e një femne të pafajshme. A kupton ti a jo? E, heroi i dashnisë, he. Po e din bre vëlla jam që Iliri nuk len bash çikë pa e ngut në qytet. A po më kallzon cilën e ka kap qitash me dit a ja vlen m'u marrë me këtë punë a jo. Mos ta nin ty cilën. Veç nëse i ndodh diçka qasaj çike, Ti bashkë me Ilirin keni me pas punë shumë keq. Kqyr Ardian, je tu më kërcënu në lokal temin. Unë nuk jem fëmijë. Edhe mo mos më hajde këtu më ma ça kryet për dikën që s'ka lidhje as me ty. Po Rem, unë e pazarin me ty e kom kry, po me Ilirin kam punë hale. Të kisha këshillu, rri larg këtij muhabeti se pasha zotin s'ka me përfundu mirë kjo punë. Ku je more ti? A, a do të gjithë me të kap për veshi me të pru te lokali, a? Hajde shpejt te lokali. Lej këtu, janë nga juna, po hajde te lokali shpejt se kom një punë shumë të rëndësishme me ty. Hajde! Alo, dhe babë. Jo, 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 djali jem, jo. Ti ça bone? Sa në laj, që ato si dhe ullë që Djali jem, a po më kallzon ka ke? Kërka heq, allaj babë, të u sill, rrugëve qështu. rrugëve, a? Po është mirë m'u sjell rrugëve djali jem, pa bo kurgjë n'jetë. Deri kur mo? Po e din bre djali jem që s'është mirë kjo punë. M'u çu njeri në drekë, m'u shtri mramje, me shku në kafiqa, e me ardhë këtu si hije. Po i po bre babë, po a ka naj letë që e nalon a? Qyr bre djali jem, nuk o puna që s'bën me nejt. Po mos e hup jetën. Çu, çu dil, gjoj naj punë, puno diçka. A pe sheh vllanë tonë, qysh punon për interesat veta. Mos u bo këtu, me ardhë m'u bo barrë e botës. O, baba, Leje bre kit muhabet. E di bre unë vet ça po du. Nuk ka bre nevojë ti m'u shti n'punë me zor. Mhm. Që? Ku je o shoku jem? Në më së vanove sot. Qa ki bre? Qa ki bre, sa herë vi, po vanohesh, po vanohesh. Shumë bre jetë më bo presion. Qa ki problem? Qysh qa kam problem? Njerëzit janë tu ardhë në lokal temin po m'lypin llogari për ty. Kush more? Ardioni, ke, tha, o tu dalë me një çikë, po për cilën çikë ti ben e di, veç ngo mirë. Rujë, Të kesh kujdes se po më duket do më ra në bela ti me njerëz, mua edhe veten. Me kon me Ardianin a? Po kurgjë bre s'ka pej ti naj. Pa i për artën e ka pos fjalën. Mos më rrej. Veç kallxo qysh është puna se mo nuk ka vend për ty këtu. Ani. Po të kallxoj veç me ma dhon fjalën që s'ki m'u bo nervoz. Ta jap fjalën. Ngam. Arta është motra e Rinorit. Rinori e ka shok Ardianin. A Ardiani na ka po neve. Po nuk e di sakt, a i ka kallxu a jo. Po e di që me i kallxu ai Arta s'e kish lon pa, pa më lajmëru mu kurr. Po çka din more ti? As ki gru, as ki fmi, as ki t'ardhme. E din zotnia çka po don. Po po e din zotnia. Me shku në kafe, nëpër kafiqa, e me pi kafe e me ardhë me plot nerva në shpi. Po ku e di ti bre babë? Ku e di ti me çka merrna unë? Po ti veç di m'u krahasu me tjerët. Unë nuk jam Luan, as nuk du m'u bo bile si ai. E tash unë po të kallxoj që ai është shembull se qysh duhet m'u sjell ti. Çu more shko martohu, bo diçka, nisja puno, mos rri pa t'ardhme. Po leje bre babë, leje bre se di unë ça po du, mos u përzi bre n'jetën. A po, a? Mos m'u përzi n'jetën tonë, a? Po qa keni more ju dy kështu? Babë e bir kështu në këtë ditë m'u përla? Jeni bo si me kon armiq? Doni m'u bo si Lumja e Ragipi veç helm me qitë pi kësaj goje. Runa, zot. E, t'lutna gruja e mos u përzi. Jo, po përzina, Taf edhe mirë, se edhe unë jem lodhë. Albion, ti pe rënon babën tënd me fjalë. Edhe ti Taf, kogja me të keq e ke marrë qit djalë. Posh, zotin mos më kallëzo qysh flas me fmijt e mi. Jo, Amon. a po të kallëzoj, Taf edhe mirë. A ke harru ça kom hek une për qit djalë kur u kon n'Spanjë? A veç ti ke hek, ha? Jo, kem hek tonë. Po po harron që që ky shpirt të natën ka nejt qut e me prit që ditë që ky djalë me mu kthy në shpi qëtu. E ti me brima e picka, kështu nuk shkon. Mos më kallëzo mu edhe i herë po të thom të lutna çka bëj me fëmijë. Amon. O Taf, djali nuk qitet në rrugë me fjalë të këqija, po me fjalë të mira. Po, a? Po! Bollni more mo, bollni more se më tranut. E, zot i madh, zot. Krejt ja ka nisë me ditë. Edhe ti ke ka përpara huqaz. Kur të flas un, kur të flas un, unë e di çka flas me ty. Mos m'u përzi. Se se për të mirë ty ne p'ju flas. A e pave ça bone? A e pave ça i bone djalit? Dul si pa kry pi shpis. Ha del ta rreh dikën, a? Ta vret dikën, a? E qe besa ta vret dikush. A ke harru ça kena hek të natën e gjatë tu e rujt at djalë, mos po ta gjon diçka në Spanjë atje. Oj gruje. Po pikërisht për qëta jam tu i fol unë djalit, mos me met rrugëve, mos me met pa martu, po mu kthjell, mu bo njëherë burrë e me familje. Me brima e piskoma nuk krijon familje e as nuk të bjen n'rrugë t'Zotit. Nga mi bërtaf ça po të them. Që ky djalë, një ditë nuk ka me të pa ma si babë. Po një njeri që ja ke prish andrrat. Maje në men ça po të them. Ça ki bre? Ça po i çon hundët? Që i kam prit nervoz? Gjithë po vanosh. Për punë tjera, ty së të ndani, a unë ty gjithë po do të më të prit. E, qështu kallëzo, qështu kallëzo që e ki problemin te puna. Kur po të ni tu folë, qështu këherë e kam çudit, Rem. Ti e din që çdo plan i mirë e ka kohën e vet, o Rem. Plan i mirë, po. Po ti veç po din m'u vanu edhe mos më kry punë. Qërë, qërë kënina. Nesër, du më ndodhë takimi mes Artës dhe Melit. Unë e bie Melin, ti e bjen Artën. Qysh bre nesër? Pse bre burri bën senet pa m'vet? A, unë e di pse i bën. Ti ki qef senet veç në favor tonën me i bo. A për mu s'ta nin hiç. A mu je bia, s'mu je bia. Po i bëj se duhet me i bo. Se ti nuk po i çon senet përpara. Po i le mrapa. Unë a? Po po ti, edhe pe shoh që po ti këty Arta pe dore. E une, e punët e mia, do planet tona që kena bo, s'po du me na shku dëm. A di ça është ka m'pengon një sen Rem te ti? Kohëve të fundit ka po fol, po fol sikur me kon kjo botë e jotja krejt. Bile kur po fol qështu a di çfarë ndjenje po më jep? Po më jep pa ndjenjën sikur me kon unë nxënës para një mësuesi. A po të pëlqen qeky sen a? A din pse? Se ti bash si i zoti me bo sena. Di ça di ti? Din me marrë kerrin, me qitë një femër përpara, e me grashit, e më fry, qëta din ti? Qëta? Po të keshet? S'jam ka muj me besu qysh msheve nejra sene pi meje. Krejt bota e ka marrë vesh, veç Rinori e. Katastrofë. Ça ki bre? Ça ka ndodhë me ty? Çka po ndodh, a? Ti kallzon ça ka ndodhë? A s'po je ti qaj që pi mshef, çdo sen që po bohet n'këtë shpi, a? Ça je ka thu bre Rinor? Për çka e ki fjalën? Ha, mos ma lujt pafajshme këtë. E din që Arta po del me ni djalë, a? E ke ditë fort mirë që o dal me Ilirin, e me mu as një fjalë nuk e ke bo llaf, plus jam burri. Rinor, mu s'më takon m'u përzi n'punë të Artës. është jeta e saj, ajo mund me vendosë vetë ça don për vete. Mu s'më takon me u përzi, as me ardhë me kallzu ça bëhet në shpi. E pafajshme jam, unë s'kam kurgjo faj në këtë pjesë. E qysh mos m'u përzi bre Vener? A e din ti që Iliri është idiot njeri? Mashtruse tana të këqijat i ka. Edhe e din bre që Arta është shumë e ndjeshme. Ti e di qysh ju beson njerëzve ajo. e ti e din që ajo u dola pet me to e mu s'më ke kallzu. Arta o rrit tash. Ajo mundet me vendos vetë për veten e vet. Ju krejt jeni ka e shtypni bre me dhunë. Ti, e sidomos nona jote Lumja. Arta e njeh ndryshe Ilirin, e njeh për djalë të mirë. Po mos ma përmend nonën mo. Se bash tash du me nis me ja besu fjalët e saj. Gjithë e ke. Venera është problemi i kësaj shtëpie. A ka të njëmend që kjo urrejtje që e ka nona jote ndaj meje? A për ditë po do me jetu me zjarm te shpia? Po, boll moj Vener, boll. Se ti je arsyeja që mo s'po funksionon kurgjo në këtë shtëpi. Rinor, ça i ka thu more? O, mos u dil mo përpara, se vallahi s'di ça të bëj mo. Kjo s'o dashni mo. Kjo ferr. Unë s'muj. Ka kaplu këtë shpinë urrejtja me fjalë t'Lumës. Shpifje. E unë as veten s'po di me rujt, po as me mbrojt ase. Që si rani s'ka me mshel gojën. E kur dashnia kthehet në dhunë, krejt fjalë bëhen thika. Veç një rrugë met me u çu. M'u çu dhe me dalë krejt prej qësaj shpije. E, ça po menon Rem ti që Arta han furrën e Melit, a? A nuk po duket që kjo punë pak se e puna e fëmijëve? Ngom haberi jem, nuk është puna qysh po duket ty, po është puna qysh duhet me ndodh. Meli është kartë e fort. Neve na duhen paret. Për me mshel do dyrë që na u kanë hap pa kurrçfarë nevoje. E mi lo do borxhe që kim. Shkoi jeta bre veç me këto borxhe. Unë nuk jam ka du me hup Artën, o Rem. Po du more me hup atë çikë. Pavarësisht krejt se në çka i kom bo të këqija në jetë, ajo apet më don mu. Edhe ajo është femën bre. Nëse ajo e kupton që unë po i mashtroj ato, a di qysh nihet ajo? A di që shkatërrohet bre çika? Si ti? A e ke menu ma herët këtë farë pune? Pse menojshe qatë ditë kur e qite prej kerrit që e le të kojt? E që është dy prej kerrit? A i ke ra pishman, a qa është puna ajo? Jo, s'i kom ra pishman. Thjesht veç kom dash me shukat bre këtë punë një herë. Qyre mesazhin. Qyre. Vllachko, ti bën çka dush. Nesër e kam lonë unë takimin me Melin te kafja. Puna jote është, rreje qysh dush, thuj çka dush, premto çka dush, bjere Artën. Du me ndodhë këtë takim. Çka me i thonë? Çka me i thonë, Rem? Hajde tako me babën tem ti s'e njeh? O Rem, ajo çikë ja ka nisë me dyshu në mu. Nuk është lehtë qysh po menon ti. E, qaty është? Loja jote. Ti je i vetmi qysh din me kry këtë farë pune. E çka nëse ajo kupton që është kurth, o Rem? Çka nëse kupton që na pi mashtrojna, ça me bo? Kqyre mirë në sy që po tham. Ato punë i din veç ti çka ndodh e çka bëhet. Po nëse s'kryhet kjo punë, dije që borxhet ke mi la vet. E ti, a e din që Arta nuk është si çika tjera, si femna tjera? E nëse hupi unë atë çikë, kurrë bre mo nuk muj e kthej? Na dohet ajo vajzë. Nuk është për dashni. Është për me na kry punë. Nëse Meli lidhet me të. Meli është njeri me ndikim. Neve na çel do udhë, edhe i kemi do obligime tona. Vetjak je Rem, shumë je vetjak. Veç për punë tua menon. E çka nëse Meli e keqpërdor atë çikë, ku po jesë më në ti? Pse ty a po duket që s'e kam kontrollun Melin a? Sa të jam unë këtu. Kqyr mësi që po them. Sa të jam unë këtu. Kurrë mos meno që ka me ndodhë diçka keq. Ti, vllashko, veç kryje punën tone. Pa atë punë, mos u mërzit. A din çka Lume? Veç sot s'du me duru mo. Çka u bo moj nuse? A djegu diçka prej burrit a? Mos ma kthe me hajgare. Deri kur bre Lume? Deri kur ki me më sha me më fy e me më qitë poshtë para krejtve? Mos ma shti bre burrin kundër meje. Mos ja mush menën për mu me sene të këqija. Mos se unë nuk po muj mi duru mo qëto sene. Unë të kom thonë, s'je në pozitën ti me folë me mu kështu. Unë veç ta kom kallzu të vërtetën. Ti s'je në gjendje as për shpi, as për burrë, as për fëmijë. Pse po më shan kështu? Ça të kom bo bre unë ty? Pse po të pengoj ty? Çka po më pengon? Gjithçka. Po ti nuk je në gjendje as një fëmijë me bo. Veç po rrin e po han bukë kot. Nuk je në gjendje as burrit tënd me i nejt gati. E unë? Vjerra. Krejt punët e shpisë p'i kry. E ti? Veç tu nejt komën mi komë, telefonin n'dorë. Po, po, se ty të duket që je zoti në këtë shpi. Veç, unë mo s'kam me duru. Se boll u bo. Ti s'ki me pas ven n'këtë shpi. Po të thom drejt, gratë si ti, në fis tonin i kthejmë te shpia e babës vet. Boll bre mo, boll, Allah, hile mos ma çel gojën. Oj, Venerë, ça kjo punë kështu bre? Do m'ja lëshu plagë non stop tash, a? Unë s'jam ka muj mo qështu. Unë s'muj me jetu mo në qët shpi me qëto sene. S'muj mo. E, po, djali jem, me sytë e tu. Boll mirë ja bone. Ja kallzove ku i ka kufit. E tasht, as mos i kërko falje, as mos i lyp sqarim. Po e kap, e qet jashtë edhe ja mshil derën. Vallahi s'po di as sa e drejtë as sa s'është moj non. Dale e plas ki far pune. Rinor, çka krisi tash? A prapë po hongre me nusën tone? Ha? Veç mos më thuj për budallaki t'saj, e për inati që e ka ndaj prindët tu, po ta hanë kryt për dit. Jo nuk ka budallaki, o bob. Po s'po di qysh me ja nis ti muhabeti. Venera, kish goxha i këtë gallë që pe dike për Artën, që del me i djalë, e mu s'më ka kallzu. Çka? Çka e ka thu, bre? Arta, çika jeme, po del me naj djalë, Venera e paska dit, e s'ka kallzu. Po valla, bile më tha, nuk du me përzi në punë të huja. Unë s'jam tu mujt me kuptu qysh gruja jem, ma msheft, sene që lidhen me motër tem. Çka u bo more kështu me këtë shpinë tonë? E ti ku nise kështu si me të njek qatë? O vallahi s'e di. S'po di ma ça me bo. S'jam ka muj o burrë. Tash as Venerës mos mi besu, bile po dal po hupi kun, e mos me hi n'fjalë me tonë se Po tutna, mos po çoj dorë gabim e unë jam goxha i farë burri, nuk çoj dorë në gru. Qysh mi besu kur man këso sekrete? Qysh mi besu kur e man msheft? Msheft? E nuk ka kallzu. A të thash unë atë ditë, kur erdhën ata me e marrë dhe me çu te shpia. Me çu te shpia vet, ti nuk la, tha, ja se kam dashni, e qe, qe çka na ndodhi. Atë ditë e ke pas shansën me ja dhonë udhë, ka sytë komt, ti nuk la, qe çka na gjet. A din pse pe ban këto? A din pse pe ban këto? Po don me na shkatru, mu, Lumën, ty, krejt farefisin tem, Artën, Artës po don me ja bo jetën ferr. Ja, A di qa ma e keqa, bre? He. S'jam ka di as qa me menu e as qa me bo. Nuk jam tu dit a mi besu juve, a mi besu Venerës. Krejt tym para syve m'u ka bo. Lëshohe mo djalë jem, lëshohe, ndaje prej saj. Ani tash e ke krejt ka e ke zonë, e ke zonë tu rrejt, e ke zonë tu majtë msheft për shpinë tonë. O, kjo martesa jote me to s'ka jetë, çka po pret më? Me na kall krejt shpina? A di çka o bab? Nashta ajo be u tut me m'kallzu. E nashta s'ka di qysh me ja nis kësaj pune. Po mu unë s'po muj me kuptu pse kjo punë do të m'u kthy krejt sekrete. Kur e din që Arta është me rëndësi në jetën tem. E tash më çu një laper me ja shkatru jetën a? O djalë jem, sekretet mes burrit e grus nuk arsytohen. Çka pret më prej saj? Kur ka mujtë ajo me ta bo këto? Nesër, koft larg, tu fjetë në gjumë, çohet, i mushet menja, ja stekin ta ze frymen. Ajo mundet me të mytë edhe natën, më? Kur ka mujtë të më më bo, mundet edhe ty me ta marrë jetën. Hik më nëse s'arsytohet hiç. E çka po thu me bo, bab? Çka me bo? S'du me fol asnjë fjalë ma. Unë po shkoj te Lumja, po i kallzoj drejt se çka i ka ndodhë çikës teme, Artës teme, që e kom pas shpirt. Nuk du more me leju që çika jeme, Arta jeme, m'u bo gaz i botës. Krejt lagja, krejt mahalla me fol për ta, me fol zjetar për to. Ja, këto s'e lejoj kurrë. Nuk e lejoj. O, veç te nona mos shko. Pse? Mos shko, bre, se për çdo punë ka zgjidhje. E për qëta du me shku te te Ardioni, se ajo më nimon këtë punë. Ju gjinet zgjidhja kësoj pune. Shko, shko. Shko te Ardioni, shko. Veç, kur të vjen koha, secila fjalë që pe thu, ka me djegë. E, unë ja lidhi kryt kësaj pune, mënyrën teme. Shko. S'ka sekret që s'del në diell. Veç kur dalin, nuk ka me ditë kujna ka m'i djeg. Po lej bre burra atë cigare mo. Ça ki që je nervoz? Hajde, kallzom ça ki. Mirond, Fale burra. lutna mos më vet kurgjë. Ka ardh bre maje t'hunës mo. Krejt çka kum bo për ta, E në fund, qysh m'ka dalë. Po për kënë e ki fjalën o Tafë, për fmijt a? Po për kënë tjetër. Gruja jem ti e din qysh i kum rritë. Po, me mund e me njersë. E, po, po. E sot, Sot për fat keq, asnjoni s'din çka dojnë prej jetës. E Venera e shkretë. Venera po më dhimet ma s'shumti. Ah. E martume në atë shpi, që s'ka pa kurrë ditë vete. Për ditë zoti tu kajtë. Tu duru e tu mshef. E Albioni është rritë. Po punë s'ka, vullnet s'ka. Veç rrin telefon në dorë e pret m'i ra diçka prej qiellit. Mos do ma keq. E, Leoni, e i ka lëshu pe gjithçka për një ide. Për një ondërr veç mu largu prej këtuhit. Po mos u nervozo bre Tof. Se fëmija e kanë bre secili rrugën e vet. Eh, ndoshta bre s'e kanë gjetë veten hala. Ndoshta po thom koha. Ndoshta i ndryshon bre gjona Tof. Me ia lon pak kohës. Po çfarë kohe more Mirandë? Çka me prit tonë kohën, tu i po ditë e me ditë tu shku poshtë dhe ma poshtë. Ti as me sheh, ha? Venera e shkretë është mas keqti. Mas keqti. Qyre ça po të them, Mirandë. Unë s'du ashtu me pa kaq keq çikën tonë. Ajo s'është nuse në atë shpi. Po skllav. Kom bre vajzë, e keshme, e hareshme. E din ti fort mirë. Haj, me det, me det. E tash si e keqe. Bash hije e keqe në atë shpi. Oh, e di bre Tof. O vallaj edhe mu zemra mu kall. Po nuk mujna bre veç me sha e me fol keq tanë kohën për Lumën. Po na çikës tonë Venerës, duhet me i nimu e me hek prej qasoj shpije krejt. Me nimu, po thu? Po, kismet. Qyre bre gruja jem ça po thom? S'ka kush e nimon aty. Çikën tonë, merr vesh. Veç ndomja. Veç ndomja e pshton prej asaj shpije. Mos fol bre Tof kështu. Po jo bre gjithëherë ndarja është zgjidhje. Duhet me fol na me burrin e saj. Me këqyr a ka edhe naj shpresë. Shpresë? Shpresë s'ka. Aty nuk ka dashni, s'ka respekt, s'ka jetë. Unë s'du me pa mo çikën tem tu tret ditë e për ditë. Unë çikën tem mo s'du me pa tu ardhë te shpia me dur tu dridhë e me ftyrë skuqe. E kur e pys çka ki, gjithë më thët, jo, kurgjë, babë, kurgjë. Unë fort mirë i di, e di që më rren, e di që më shef. A ke fol me të, Tof? Me burrë të saj në katër sy? Nuk du me fol me të. Ti fort mirë më njeh. Me bo me dalë unë prej atyne të mijave, bëhet puna edhe ma keq. Bre Tof, le edhe ti ma këto cigare. Ej, merre pije çajin se u ftof. E me nervoz nuk ndreq kurgja. E di që të dhem për çikë. Se nuk është e lehtë me pa çikën në qatë gjendje. E di që s'është hiç e lehtë. Po duhet me mendu me gjakftohtësi. Me i menu senet mirë. Me gjakftohtësia. Unë jam babë, nuk jam guri. E kur e di që ajo çdo natë është tu vajtu. Edhe më e keqja, që e kom dhonë në atë familje me dorë tem. E çka po do me bo tash o Tof? Do me shku me marrë çikën? Deshti ajo e s'deshti a? Po, gruja jeme. Du me shku me marrë me dorë teme e me pru çikën te shpia. Ma mirë le të thojnë Venera u nda, se sa Venera u shkatrru. A pe sheh sot ditë e mirë, e bukur, e qetë është sot. Edhe takimi i sodit do me shku qetë, pa drama. Pa drama? Ti po lyp me shku pa drama? Ti sa herë përzihesh dikun veç drama bën. Rem, qysh po menon ti shoku jem? Që vjen Meli, vjen Arta, e kqyrin njoni tjetrën e unë e ti i përcillim prej naj qyshi qatje? Ilir, mos u tall. Meli ka thonë që unë e du mu taku një vend qetë. Ku ka ma qetë e ma mirë se në kafiq temin këtu. Qetë po, amo në moment që vjen Arta qetësia maron. Ti a di ça më ka bo herën e fundit kur jom idhnu me të? S'ka lon sen bre pa më thonë. Ani qetash, me bo veç pak mi marrë vesh, që jam ka du mi mashtru, pa hallakon bre ta bën ta, ta kall kafën krejt ta kall ajo. Pse ti po menon që unë ku më ulë ta tavolinë fundit? Po s'më ulë dhe unë pa më përzie pak me pa që po ndodhë. Edhe ata dy ku të rinë Arta me Melin veç vetë, s'ka ven aty për drama për zhurma. Mos të më thuj që sot e ke bo dhe menynë e ushqimit pak ma ekstra diçka. Kafe për takim, drekë për pajtim, raki për nostalgji. Edhe, krejt shpenzimet mija, unë e këtë kafiq e muj veç për dashni, edhe me shit men, se s'ka fitim shumë këto. A di ça po menoj Rem kajherë? Thom pse more Remi s'u bo psikologu një jetë vetë. Koxha shumë shkon qiky profesion. Po ngam, unë po shkoj po kqyri, a u bo Arta gati. Se nuk besoj që vjen vetë ajo këtu. Ani Ilir, ani, shko. Ti shko, unë e pe pres Melin. Veç Allahile, mos e bë punën budallak qysh di ti. Una? Kurrë? Unë nuk po shkoj me ja hup udhën, as nuk po shkoj me ja ndru menjën, unë po shkoj me i kallzu ku me ardhë, qysh me ardhë. Ilir, mos fol shumë. Shko ti bjere Artën, na rrim tavolinën e fundit e përcillim situatën shumë qetë, qetë. E çka nëse Arta nuk don me nejt me Melin? S'ka ku shkon, në kafiqin tonë jena, temin. Po kush guxon në kafiq temin me prek derën pa lejen teme. O, ani, ani, o, bodyguard i dashnisë, ani se po çohna unë. Rëke njo. Hajde se nimi, ej. Të lajmëroj për gjithçka. E ke qitë kirit naftë, a ki naftë, po? Ki naftë. Haj, baj, gore, po. A të kujtohet kur u martu. Me atë fustan të bardhë. Veç shkëlqejke. E ajo buzëqeshje s'ju nalke kurrë. He, Zoti i madh. E tash, veç kqyr qysh u ba prej zullumit Lumës. E, ujë, Mirandë. U zhduk, e ka vra Lumja. E vrajti Lumja lumturinë e saj. Ajo s'o rrit me dhunë, s'o mësu, e tash po duron. Unë Unë s'muj me pa më kështu. Mos fol bre kështu top. Se po m'dokesh si me u dorëzu. A nuk jem na prind, a? A nuk duhet na me u luftu për këta fmi? Mos me i lanë. Nëse ata duhen me Rinorin, duhet me luftu ata me konë bashkë. Po me u largu pi Lumës. Po më vetë, a po luftoj. E po luftoj Mirandë. Jam tu luftu. S'po di qysh. Seri, thom. Ajo më thot, babë, mos u mërzit, se mirë jam, mirë. E Albioni, a hiç s'po të nimon, a? A hiç s'po intereson që ati djali çka ka ndodhë me motrën e vet, a? Oj gruja. Albioni ka problemet e veta. Ai jeton botën e vet. Edhe s'ka kurrfarë drejtimi. Po edhe Leoni, edhe Leoni veç jashtë venit me do ide të veta të çmenduna që s'ka kurrfarë përfitimi. O Tof bre, pa ke harru bre që edhe na jena kon t'ri. Edhe na kena bo gabime. E që besa, edhe na kem hecë shtrembë najherë. Po nashta fëmija kanë nevojë bre me na pa të qetë. Pa bo zhurmë. E po terë. Qetësia është për ata që s'jav nin për kërkon gjallë, që s'kanë shpirt. Nuk di çka ka me ndodhë. Po një sen di e gruje. Po ta jap besën që vetë ku me shku me marrë. Ma mirë pa burrë, se një burrë që s'mundet me i dalë hak një gruje. Edhe maca e shpisë tonë jeton ma mirë se ajo. Veç mos e hup durimin, Tof. Se kur të hupsh durimin i hup krejt. Po po jau japim edhe një shans, këto ditë e nashta flasim me të dytë. Pa britma e pa mllef. Ndoshta e ki mirë. Po po të betona që po shihet që s'ka kurgjë në atë shpi. Ma mirë, rahat, Venera, e në shpi t'vet, e pa burrë. Pa çfarë punëtori ditë sodit, as ta bardaka ty me një kalon. Që që, as këtu është pëzure si ka shku. Po e mili. O, hajde me dhe arsevera. Shtirë vëlla jam se as kamera s'ka këtu. Shtirë. Veç po du këtë punë me kry me dinjitet. Mos ta njen, punëtori jam u nis me marrë, u shku e besa s'ka ardhë. Veç ti, pak ma qetë vëlla jam. Me një ton, pak ma të butë. Goti, haberin tënd. Fillim, kafe. Pa, parfimin ke qitë, të fortë e pas ke qitë parfimin. Pastaj, buzëqeshje, taj, në bisedë, po qetë. Bisedë t'amël. Ti ma i mirë i konë për psikolog, se do dhe ore mu. Vallai, të isha konë psikolog ish konë mirë, bash i kisha tranu këta klientat e mi që vinë këtu. Po, a pe pi kafe? A, një kafe, unë kish kry punë këtë gjë fort. O vallai, me që dy duart e mia, pa ta qitë se lo, të mirë. Me kajmak e kije. Që konë puna? Ku duhesh unë gjë? Ndihu rahat si n'shpi tone. Çka u ktheve? A nuk dole hiç në shehra? Luma. Për Artën po flitet keq. E di. Veç prit qa kur ka me ardhë puna deri te ti, me të thonë dikush. E çka din ti që unë nuk e di? Arta është ka del me një djalë, pa e ditë na, msheft. Edhe, a di çka është ma e keqja? Ai djali pe keqpërdor si femën Artën. Koftë larg. Qysh po lume? Arta po del me një djalë. A more vesh kush është ai? Ilir e kish emnin. Djalë i dështum, pa punë, sen s'kish, pa turp, pa nder. Po? Krejt lagja e paskan ditë, me kë po del çika jonë, veç na jo. Po qysh s'na ka kallzu kurkush? Ani as Venera, se. E, Venera. Venera për inatit tonë e ka majtë msheft. Rinori më kallzoi, që po dyshon që aja e ka njoftu Ilirin me Artën. Ja ka majtë msheft edhe Rinorit, nuk i ka kallzu. Venera, nusja e djalit tonë, reja jonë, hajde me mu me ty, nuk e ka pas fort mirë. Po me burrin e vet, ka mujt me kallzu burrit vet. E kena marrë si, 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 si nuse të shpisë tonë, si nuse djalit. E kjo, po don veç me na prish shpinë. Unë të kom thonë qysh ma herët. Aja nuk e don kërkan, as Artën, as neve, e as djalin tonë, për inatin tonë. Aja veç don me pa Artën n'fund pusit. E me mujt me na thonë neve, a pe shihni çka po bon qika juv? Lume, edhe ti s'je pa faj. Pse? Pse e nonë? E nona duhet me u kujdes për qikën e vet. Ka po ec, ku po shkon, ku po del, me kon po hin, me kon po del. Çka po vesh, qysh po sillet. Nonë je! Gjithmonë faji mbetet te nona. E çka me bo une? A me përcjell si hije una? Njëherë kom menu që është e re, e ka veç fazën. Po a pe sheh, ka marrë rrugën e gabume, u shëndrru n'telashe. S'o punë faze kjo Lume. Kjo është marre, turp. A di çka do me thonë, me dalë fjala në lagje, se qika e Ragipit, qika e Ragipit e i ka ra në dorë të njonit, ka ra në dorë të njonit që, që askush s'e njeh, një, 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 një dalfarq. E di, e di, Ragip. Po me bërtima nuk ndreqet kurgjë. Arta është në dhomën e saj. Shko, fol me to, merre me të mirë. Mirë bre Lume po shkoj po. S'di çka mi thonë, ku mi ja nis, qysh me fol me to. Çka mi thonë? Mi thonë se na ke turpnu, s'na ke kallzu që ti po del me një djalë. Çka mi thonë? Ha? Edhe kam frikë për Zotin, mos, mos po më ngriten nervat. Po dal pi taktit. Merre me të mirë, se nëse i bërtet, aja mundet me ikë. Mos të lutem, këtë fjalë mos e thoj edhe qeta s'guxon me ma ba e mu. E nëse ikë, na qet faqen e zezë, edhe veten e merr në qafë. Nuk muj me përbi këtë turp. Nuk muj me pa qikën teme. Qikën teme, të shpirtit tem, nuk muj me pa Artën. S'e din çka është tu bo. Shko. Shko fol me to. Mos e le me marrë rrugën e gabume. Se ma vonë nuk ka kthim mrapa mo. Po shkoj. Po shkoj po ti mos hajde mas meje, mos më përcjell. Po shkoj me pa a din Arta qika e kujt është. Zoti të udhëzoftë Ragip. Shko. Shko merre me të mirë. Foli si babë, e jo si gjykatës. Kurgjë s'po tham. Po nëse ky Iliri me vërtet ka lujt me nerën e qikës teme, kam i kallzu se kush është Ragipi. Kam i kallzu se kush është Ragipi. Ah, Zot nimo. Alo? Ata? Që je tu bo? A je bu, a je bu gati alo, a je ka rregullon flokët? Kallzom drejt, a je bo bukur sot për mu? A, bre zemra jem. A di që ki shumë vetëbesim vetveti ka njerë? Hajde merre mas një ore, e mos e bë zakon u vonu si gjithë. Hajde unë nuk vonona veç më pret, më pret. Hajde tash mos fol shumë, mos më shti mu vonu. Ej, hajde shihmi, të du shumë. Hajde, ciao. Ka po shkon oj bi? Te ke veshe, te ke mreqe, te ke lyje, te ke ngjye, me varëse në qafë. A po del najkun a? Po, babë, po dal me një shoqe me një pi një kafe. Me një shoqe, apo me një dashnor? Babë, pse po fol kështu? Ça të kom bo unë? A kom bo naj sen keq a? S'du me ta thy zemrën, oj bi. Po njeriu nuk mundet me hesht kur e din të vërtetën. Fola me Lumën. Ajo më tregoi se ti po del me një djalë. A është e vërtetë Artë Se ti po del me një djalë. Po të vjen me kerr te dera. E po të len dhurata si nëpër filma. Po të vjen me kerr te dera, tinës. Po, babë, e kom njoftu një djalë. Emrin Ilir e ka. Po, babë, ai nuk është si krejt. Është i mirë edhe i kujdesshëm. A është i mirë ai që vjen tinës me kerr te dera e shpisë teme? A është i mirë ai që vjen tinës e të shtin kerr e po don me të nda pi nanës e pi babës tan? Artë! Qysh ka po të tham? Sa të jam unë gjallë, unë nuk lejoj që ti mu lidh e me ndërtu jetën tane me një, me një kërkush hiç. Babë, babë të lutna, mos fol ashtu. Ti nuk e njeh ato, babë. Ai më don e më respekton. Nuk ka faj ai be babë që jo nuk doni me njoftu ato. Unë du me taku qatë zotni, me pa kush është. Çfarë rroje ka, ka vjen, ka shkon. Ja, ja, unë nuk muj me leju. Nuk muj me leju me të marrë dikush që unë nuk e njoh hiç. Babë, hmm. unë e du ato. Edhe babë nuk muj me jetu pa to. Pse babë çdo ndjenjë që kam unë për juve është gabim. Po qysh mos me fol çika jeme? Kur ti po sillesh në shpi si e huaj, po del me një djalë, që as e dim kush është, ka vjen, a ka i ka rrajt. Babë, unë e du e s'un jetoj pa to. Po mo! Qysh ka po të tham? Sa t'jam unë gjallë, kurrë, ama bash kurrë, hiç s'ka me të lanë, mu lidhë me Ilir. Me konë ai burrë i mirë, vjen te dera jeme cakat, njoftohet me mu. E jo me ardhë tinza, e me dalë me çikën teme, me çikën teme sikur, po m'vjen edhe marre me thonë si me konë çikë e përdaltë, e ti nuk, ti nuk je qasi, veç unë e di kush je ti. Rinor, veç që tash jam ka e shoh që gjendja o serioze. Se po të shoh që je bon marak. Hajde kallzom, çka do me bo me këtë Ilirin? Po s'di vallahi me mujt mi gjet naj kerr e mi përcjell ma kollaj ato. E me nxon naj sen keq atë farë majmuni. E mi kallzu Artës që ai djalë nuk e për to. Mi kallzu që veç çdo ditë tu të rrejt. Po thu qështu do me përcjell, a? Do mu bo si hije. Po po, veç ashtu. Se Arta ndryshe nuk bindet. S'di sa herë i kom thonë. Oj Arta, ai djalë nuk ka për ty. Ajo veç kesh mendon që unë jam xheloz. S'është bre puna që unë jam xheloz, po unë jam vlla për ta. E si vlla, unë nuk muj me pa motrën tem tu ra me një grup që nuk ka dritë. Po, po, e di, Rinor, e di. Në këtë punë unë me ty jam. Kom folë edhe me djalin e tezës, e i kom thonë, a mundesh me ma huazu qatë kerr për naj ditë, e ma e mira e kësaj është që Iliri nuk e njeh atë kerr, edhe s'e ka idenë se kush është tu e përcjellë. Me pa çare do të m'ja bo qashtu. Se ndryshe Arta kurrë s'ka m'u bind. U qorru bre, u qorru mas tina. Po po e di. Ai nxjerr fjalë si pej mjalte. E di unë qysh fol ai. Jep komplimente, dhurata, fjalë të mira. E vajzat nuk e dinë ato i besojnë, menojnë që ky përnime i ka ato sene. A nuk e dinë që ai me dhjetra tjera del. Edhe Arta, as ajo nuk o tu e ditë që o tu u mashtru pej tina. Po e di se ka kallxu nona e kish po tu dhonë do far parfimash, byzylykash. Jo vallahi kur pi shoh veç po vjen marre se kem bërllog ja gjuj. Aja sa ma shumë që i ka ato sene ngat, aja veç ma shumë e ndjen dashninë e tina. E di Rino, po mos u ngut, se lufta nuk fitohet me nervoz. Duhet mos m'u ngut, me kqyr me nxon me pel për dore Ilirin. Tani edhe Arta bindet, s'ka ku shkon. E di de, unë për qëta po tham me nxon flagrancë ato. Të kena na naj provë që o tu dalë me naj çikë tjetër, ose o tu nejt me naj njerëz të lig, kur t'i kallxoj Artës ajo mo s'ka çka thot. Rino, nuk po du as ty me të pa tu u rrxu n'probleme. Edhe Arta osht shumë e butë. Nëse asaj i thyhet zemra, ajo mbyllet krejt. A di ça ma e keqe, Ardian? Unë s'jam tu luftu me Ilirin, po me ndjenjat e motrës tem. Ajo e shkreta menon që ka dashni, e nuk o tu e di që ke veç rrena e dallavere. Nëse nuk e nalim qitash, mo dikur bëhet vonë. Po bre Rinor, po të njoh mirë unë ty. Ti nuk e ban këtë punë për inati, po pej dashnisë që ki për motrën tënde. E për qëta po tham për çka do, ça të kish nevojë për njerëz, për kerr, për çka dush, mu me veti m'ki. Se as unë nuk jam që Arta me ra në dorën e dikujt që nuk ja din nderin asaj. Kjo punë Ardian nuk o e lehtë. Ama do të m'u kry. Unë po du me pshtu motrën tem pej një mashtrimi. S'du me la me jetu unë me rrena gjithë. U kry Rinor. Unë pe thirri tash tezakin tem e po ja marr kerrin. Edhe pja nisëm punës. E nëse ai Iliri ka naj hile, shpejt ka me ra në kurth. Kena m'i kap me vepra, e jo mo me fjalë. E kur të sheh Arta, çfarë njeri është Iliri, ka m'u bind fort mirë. Edhe mo s'ka m'i besu gjithkujt. Në rregull Rinor bre veç mos e le zemrën me të shty shumë. Se inati edhe nervoza shtin me ngatrru kajherë me drejtësinë. Po veç, ma mirë me jetu pak me dhimt, se krejt jetën me marre. Po çu, shkojmë, çu. Rinor? Po, po. A muj me i folë një dy fjalë me ty? Po, nëse është për punë shpije, për diçka tjetër s'kam nerva sot. S'o për punë shpije. E kam fjalën për Artën, për çikën teme, kunatën tonë. Ti e din çka po bëhet me ta? A din çka je tu i bo jetës saj? Qysh ça je tu i bo jetës saj? Unë s'jam tu i bo kurgjo, Arta, e din vetë ça bën. Mos më luj me fjalë me ne. Ti pe mbron e po e mban anë. Pe nxit e po don me ia shkatrru jetën, a? Vallahi le babë lem rahat. Se s'jam tu i bo kurgjo kërkujt, no. Arta dhe unë tash jemi dyja të rritme. Ajo ka drejt me u dashuru, e me pas jetën e lumtur. Ka, nëna jem e murë, liria e saj është me zgjedh. Qy, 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 qy. Tash na bune edhe filozof. Po kjo dashnia e saj sipas teje që e ka ma rëndësishme se sa neri i familjes. Neri i nanës, i babës, i vllaut, i krejt shpisë. Po të pys, edhe po. Po du me ditë, pse po e mbron kaq shumë? Po nashta e kuptoj ma mirë se ju. Se ju veç fjalë të randa dini me më thonë. Qysh ma keni shkatru mu jetën, nuk mundi m'ja shkatru edhe Artës edhe me shtyp ato qysh doni ju. Se, ajo nuk është si ne, ajo s'i përulet kërkujt. Ah, tash e mora vesh. Sipas teje, na, ty, ta kemi shkatru jetën, ha? E ti tash, për inatit tonë, po don me ja shkatru jetën dhe qikës teme. O, s'kam inati, as me ty, as me nënën, as me kërkan. Thjesht s'po du me pa dhe i gru tjetër, me vujt e me hek me dhimtën sikur unë që e kam. Mëre, qika është e rritme, mundet me u dashuru, se s'o gabim me dash dikën. Po, ju jeni të verbër, po s'e shihni bre, se do t'ajo më konë e lumtur. Kabel, ku po shkon nalu edhe dy fjalë. Pasha Zotin. Pasha këtë dritë. Qoftë se e marr vesh se ti ki gisht këtë farë mesele, i ki nimu qikës teme me gjetë atë farë djali. O, pasha Zotin, që ku po ta jep fjalën, kam me të shkatru edhe ty. Kam me të shkatru edhe ty, kam me bind Rinorin me të përzonë prej shpisë. Kam me të nda prej Rinorit. Hani tash që kam arsye, hani tash që e kam kollaj, se ti Rinorit tem, burrit tem, ja ke majtë sekret, nuk ke dash me i kallzu, se motra e tij ka gjetë frajer. Ragip, Ha? mos më kërcno, as mos më prek më kurrë. Hatri i babës tem, po mona, as po foli, pe nali veten. Se baba ki, fjalë që i kisha thënë, s'kishe mujtë me i përtyp. Dashni, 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 sjell mjerim. Çfarë bën? Shh, mos e fol madhe. Hajde dejtu, se s'po du me na ni kërkush. Hajde, hajde, hajde. Nashta s'është apet naj muhabet i njëjta. Venera, duhesh me m'nimu sot diçka. Më duhet me dalë prej shpis, po pa m'pa kurkush hiq. Iliri e kam pret jashtë te dera. Çka? A je n'men bre? A mu me të pa nona e baba shpia n'luftë kthehet. E di Vener, po po mysin këtë shpi. Unë veç po du me dalë me pa pak, edhe ka me m'njoftu me babë tina. Unë s'po du me ikë për gjithmonë, veç sot, t'lutna. Ja, unë e zë me u përzi. Veç për ty jo mbarë me këtë kjo shpi. Kej po thojnë Venera ka fajin, Venera ka mësu. T'lutna Vener, pash Zotin nimom, veç edhe kësaj here. Të premtoj që s'ka m'u ditë kurrë. Nuk po du me ikë bre, as me bo marre. Veç po du me dalë me Ilirin edhe m'u taku me babë tina bre, që ditë e kom pritë. T'lutna. Art. Mos i beso me sy mshel. Unë s'e njoh Ilirin, as di çka është as çka s'është. Por Rinori s'ka fol fjalë të mira vallahi për të. Tha që djalë që s'din as çka don, njeri i punëve të këqija. O, Rinori e ka fol prej nervozës e di unë. Iliri nuk është ai që po menojnë ata. Iliri është i ndershëm moj Venerë. Po kanë me kuptu edhe baba edhe Rinori që Iliri është dhëndër i kësaj shpije. Nona jote Art? A e di ça bën ajo kur s'e don një njeri? O nona jem edhe mbretin e botës me pas dhëndër ka me gjetë behanen. Ajo qashtu është. Nuk ndryshon kurrë. Po unë nuk po muj me duru mo, po ma nxen frymën. Hajde dhe tash. Veç nimom, dal prej shpije pa m'pa kërkush. T'lutna, se Iliri e kam pret te dera e oborrit. N'jetë, ka raste që dashnia të bë budall. Veç mos harro, që ajo flaka që të nxeh, ka herë edhe djeg. Po hajde. Faleminderit shumë, Konat. S'kom me ta harru kurrë këtë mirë. Qysh bre Venir? Qysh nuk po të vjen marre? M'i dhonë këshilla t'pamoralshme çikës tem. Lume, s'jam n'disponim. Po hi mrena me pushu. Jo, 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 jo. Nuk po shkon kërkun ti pa m'ngu mu. Ti pe mëson Artën qysh me dalë tinza, a? Nashta edhe vetë ke dalë najherë me naj kon prej shpis burrit tënd, a? Je mësu ti me dalë mes ditës e mes natës me burrat huja. Tasht, do me ma mësu edhe çikën tem qysh bojnë këto punë, a? Lume, mos më akuzo pa lidhje me fjalë kaq të rënda. Arta veç më lypi ndihmë. Edhe unë e përcjella deri qaty. Me shoqe tha që po dal. Me shoqe, ha? S'jam unë nana e saj me nejt përpara për gjithçka. Ti po menon që s'kam sy, a? E pashë unë kerrin e Ilirit para dyrve. Qysh dul Arta, e qysh e priti ai? Meno ça dush Lume. Se s'kam hesap ma me nigu fjalë tua të këqija e të rana e të përbuzta çdo ditë. E as me menu çdo ditë që të kam ty si vjehrrën ma të keqe në botë. Qysh bre po më flet ti mu kështu? S'pju vjen marre. Qysh erdh nëna jote në shpi tonë e ja dhezi shuplakë djalit. Në sy të mahallës. Çfarë fare bre jeni ju? Si ti si e nëna jote? Lume, mos guxo me përmen emnin e nënës teme. Mos guxo me ma përmen nënën. Se nuk e di tani çka del pi gojës tem, as çka vjen pi dorës teme. E shohim tasht, sa të vjen Rinori, e shohim kush e çka është në këtë shpi. Se qysh pe shoh unë nata e fundit është për ty këtu. Po, nashta më sheh mu tu dalë pi shyn e dyrve. Ama ata dorë për dore me djalin tënd. Se Rinori më don, edhe kurrë qefin s'ma ka prish. As kurrë s'ka ma prish. Nuk është asi që i nigon fjalët e tua që s'kan kurgjo bazë dhe s'ka ku kapet. Qashtu, a? Qysh të folke rënë? A qaj qef po doket, a? Unë po shoh që këtu drejtësi s'ka. E para teje, s'më ka met as frikë, as turp ma as kurgjo. Veç prit Venir. Kjo ditë s'ka m'u harru, as për ty, as për Artën. A po të pëlqen kafja? Po e mirë është. Orem, a po sheh sa u bo ora o burrë? Ata hala s'janë tu ardhë. Po, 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 veç mos u ngut, mos u ngut se qitash vinë. Po ti, mos u bë nervoz. Po, s'e di edhe unë qysh rashë n'këtë farë halli. A i njeh mirë? Mos po na del kush i njeh shumë djalë. Ja, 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 shpresoj, kur në jetën tonë po si kije. O, zola. O, s'po du masanej, me na dalë farë punë e keqe, a me fillu farë drame, a farë. Jo, bre, Mel, nuk ka nevojë këtë për detaje. Qitash edhe pak vinë, kena me hangër një drekë, lah muhabet veç ti, mos u bë nervoz. Mos i kam mshef naj sen. Jo, bre, çfarë mshefni? Edhe ti mos je n'paranoja. Se e kom çu punëtorin tem, çdo sen e ka rregullu ai qitash vjen. Punëtori yt, a? E kush o ky punëtori yt, ore? Po qitash e sheh, bre. Qitash e sheh, sa po ngutesh. Do të të Erdhëm. Po? Ça po bën këtu? Ilir, që e ka thua, bir? Ilir, a po më prezanton? Po, po zem, po. Ky është baba jem Milaimi. Bota e vogël. Po del Meli baba jot? Jo që po del. Po po del që Iliri o djali jem e punëtori jot. A po ulem re, se po më duket shumë e rastësishme kjo. Hajde zemër prezantona mirë me babin. He, Arta, kom dëgju shumë për ty. Besoj fjalë të mira. Jo bre Arta është çikë e mençme ti ben më një gjonë behone kësaj. Rem. A din çka ke bo? Sen s'di unë. S'e ke ditë. Po po del që djali jem është punëtori yt. Arta, ulu zemër, njoftome babin mirë e qetë, se unë me Remin i kam do punë, e vi tani apet. Si je, zoti Mel? Nam, nam. Artë. Po hina drejt në temë. A don me të vërtetë djalin tem? Po, zoti Mel. Ma shumë se çdo gjë. Kqyr Artë. Unë nuk jam kundër dashnisë. Po qysh pe shoh, djali jem nuk është për ty. E jam tu u tut mos po hin në një rrugë pa kthim. Zotri Meli, unë nuk po kërkoj shumë. Veç me m'dashtë edhe me m'respektu. Edhe jo, me kuptu dashninë tonë. Artë, kur po të shikoj ty, po ma kujton dikon. Krejt ndoshta kjo është për sinqeritetin tënd që e ki në sytë e tu. Por, nëse është arsyeja që djali jem m'u bo ma i mirë, atëherë unë nuk kam çka flas keq. Faleminderit shumë zotri Mel që po na kupton. Qysh bre babën tem a ke qit takim me dashnoren tem. Po thash që njoftoj me mënyrë moderne. Pasha zoti nuk e kom dit që Milaimi është baba jot. Rem, mu s'ka bo mu përzi mu n'këtë punë. More s'po ma kap truni, Meli që ti e thirr gjithë, po del Milaimi baba jem. Për zotin s'e kom dit, se na krejt shoqnia e thirrëm Meli, e që del baba jot kurrë besu s'e kam, e kom thirr ka lek asht nashta han e bjen. Hej, mos u boj keq tash, se s'po di çka me bo. More s'po di as qysh me i kallzu nonës tem. As po vjen marre me i dal babës tem para syve. Ti vazhdo lujn me Artën. Ata për që po flasin. Fati e ka po marrë puna qështu. Çka me bo? Ku ka shkue? Te mbyllim këtë ëndërr. Pse a po menon ti që duhet me vazhdu qështu a? O babës tem nuk i dihet, ai përmet që i kam vështirë mu feju me Artën. Mu feju shans s'ka. Po get Melit po i pëlqen Arta për veti. Po ai sen s'ka dit, e ka dit që një takim pune kena bo veç. Mos fol pa lidhje o Rem. Mos fol pa lidhje. Na tëna të zezat mundëm me i pas si familje. Po një sen e kena. Nuk ja kqyrëm gratë njoni tjetrit. Edhe ti po harron a? Arta është dashnorja jem. Nuk është plaçkë me nda na mes veti. Pe di, pe di, po që na shkoi keq. Unë nuk e kom dit që Meli, Milaimi janë një. Se me ken dit kurrë nuk e kisha bo ki takim. Boll, boll mo, boll, se u kry tash kjo punë, katastrofë boll. A din more që është tu m'u duk si n'ondërr. Nuk po di o burrë a me kesh a me kajt në këtë moment, ça me bo? E tash për me mbyll andrrën, e paguan drekën e qito shpenzime që i kam bo une vet, edhe e mbyllëm këtë far muhabeti. Kap more paguje vet. Kqyre, kqyre qysh u vesh. Ty i be qështu kurrë s'o dol pi shpis. Tash, paska nisë me burra me dal. Po duket s'paska met kurgjo n'këtë punë, o Arja. O Rinor, mos u ngut. Nashta veç takim pune, nashta veç rastësisht janë zatet, kadale mos u ngut, mos e ba menen ma të keqe. Puna? A takim pune po duket ty që ke qështu a? Ti veç kqyre, kqyre qysh u ndreq, kqyre. Fustan, qyre qysh u ly aty, veç kqyre po është, zëte. A qështu dilet një takim pune, a? O Rinor, kqyre kqyre, manej ku ka ulun Iliri me Remin. Po Arta qato po rrin e nervozume, edhe ata dy janë nervoz diçka, nuk u ka ecë diçka. Nuk u në rregull kjo far pune. Po, nashta këta vetë e kanë bo këtë farë variante. Ti a po menon që s'i ngjon Remin e Ilirin a? Pi tyne gjithçka pritet. O Rinor, mos u ngut se kur je nervoz krejt punët i prish. Kqyre Arta vetë u ka rren, nuk po ban naj sen të keqe. Edhe nashta janë tu fol me këtë diçka tjetër, kadale ti mos u ngut njëherë. E jo, more, jo, unë e ngjoj motrën teme, o Ardian. Ajo kurrë s'ka pas qef me dalë qështu. Tash kqyre, tu kesh aty e u i di se u vesh mire. Nuk ka që kjo Arta që e ngjone. Kqyr, edhe një herë po të tham, mos u habit e me dalë prej kerri. Na do të me nejt këtu e me kqyr çdo lëvizje, çdo vepër tyne e mos mu hetu. Se veç qashtu mundu me zbulu çka janë ka dojnë me bon. Nëse del prej kerri e vrejnë që jem këtu edhe krejt puna huq na shkon. S'jam ka di as qysh mu përmbajt. O kam vjen me shku me ja këput qafën aty ku Ka nis me marrë marre tash prej vetit e prej familjes teme. Nga këtu, kur t'jepesh mas mllefit, krejt gjanat i hup. Arta o motra jote, nuk ban me zbulu që ti je këtu se tani mo kurrë nuk t'beson. Po ti kqyre qysh i kesh ati o burrë, veç kqyre. Bë ti bej është çlirume prej krejt botës. A unë këtu tu ju djeg shpirt për to. Po mos harro bre Rinor. Nashta Artën e kanë rrejt, nashta Artën e kanë mashtru, ajo ju ka besu atyne. Në fund fundit, ti ato motër e ki, veç po mundohesh me mbrojt. Kurgjo të keqe s'je tu munu me bon. Ruje durimin. O, po e di unë se veç motrën teme jam tu e mbrojt. Po nëse ajo përplaset prej toke, krejt plani i ftyrës neve na bjen. E me bo me ja prish jetën aj, vallaj nuk di çka i baj mo. Rinor, veç mos u ngut, krejt kjo lojë sot ka mu zbulu. Gajle mos ki ti.